se unë ekspert nuk jam, dhe për këtë arsye mësoj, duke ulur kokën të lexoj, dhe pa tjetër dëgjoj nga ekspertët. Kurse zotria e pret ekspertizën me gojën hapur dhe kokën lartë, i futet ekspertiza në gojë nga lartë, e rrotullon në gojë ekspertizën gjërë dhe gjatë, dhe vjen ta përshty këtu, se flet zotria për kush jam unë, e kush është zotria për fjalë që kemi thënë. Po nëse unë nuk gaboj, është zotria që tha, po erdhi Saliu me flamurin në godin, unë do ikje nga politika. S'ka asë një problem në këto, por në gjunjë, me krimin e organizuar për para, i ullur gjunjë, dhe duke i lëpin nga mëgjesi në darkë, ne nuk jemi zotri. Ti duhet vije këtu dhe tjepje logari për këto dy kode që të thashun, njëri për cilvi përket eksponentit më të rezikshëm të krimit organizuar në Shkodër, që emron drejtorin e policisë të Shkodrës. Kjo është qeveria jote.